Në lagjën 14 të Shkozetit, në brendësi të saj gjendet kjo rrugë ku problematikat e saj janë të shumta. Të mendosh që është vetëm disa minuta larg qendrës së qytetit dhe e lënë në këtë gjendje. Tashmë që shirat kanë vazhduar e kanë përkeqësuar akoma edhe më shumë situatën. Sipas banorëve, autoritetet përkatëse e kanë lënë në harresë këtë rrugë prej vitesh, asnjë investim në përmirësimin e saj. Kjo rrugë ka tashmë rreth 20 vite në këto kushte, sikur mos të mjaftonte vetëm kjo. Banorët janë të detyruar që mbas çdo rrebesh shishiu në shtëpitë e tyre të ketë përmbytje për shkak se kanalizimet mungojnë tërësisht. Ata shprehen se janë taksa pagues të rregullt dhe ngrenë zërin duke theksuar se autoritetet kujtohen për ta vetëm në momente zgjedhjesh. Ka që 20 vjetë, që është shkatru fare. Kemi lemru, ndesh kur ishte demokratja, ndesh të shishi, ishte socialistja, asë një punë që ndu bëmë këtë rrugë. Ma këtë se imi nuk ka ku shkonë. Që problematika është ka sjellë kjo rrugë për ju? Kjo rrugë gjithë, ujti na futët mrenda. Me të shisë me duhet me nëjtë dimër vektu, sa të bëjë një shi. Pagujmë taksa, pagujmë, se ku me qenë rrugë fshati, edhe fshati ka rrugë asfalt ikën rahat, e ke pra shkë. Jo të dashtrojmë, jo të ashtu, a i vëngjurisht dako s'ka po gjo. Ke pra shkë. Sa ko ka kjo rrugë që është në këtë gjëndje? Kjo, kështu ka qenë. 100 vjetë. Mi fjallë, as kanalizime, as shinat e parë që ranë, pa kur binë shina në ditë në këmushët. Këtu nuk ka as kanalizim bajësh, as për ujë, as ndëliqim, as kurgjon e parët për lajmarin. Kjo është gjinat. Fshisar, vjen fshisar këtu, e ku pagu parë unë? Unë pensionist jëmë, ishin e 37.000 marë. Kemi kanalizime? E nga do t'ja majmë. Na myti dhe ka ujti. Në vitja dhe mizeria, është turp. Kur ne jemi një lagje, kemi qenë e tretë, për më bëje 4 dhe Durrësit. Kjo rruga jonë ka 20 vjetë që kështu është, gjithmonë ka qenë kështu. Si të shë? Edhe asë një parti, sa parti janë ndruë edhe sa është, nuk në në bërë si në lejtë. Asë i lejtë punimi. Kjo është, po, ne po të vishë të të region me gjitha shpenzimet, edhe kanalizime, edhe gjelbrim, edhe këta i pagujmë të tëra. Asë një gjosë është bërë këtu në lagje tanë. Undru një, erdi tjetëri, na kanë premtu, asë një gjosë nuk është bërë. Kjo është, sigur e shikoni, shifë një në... Tu s'ka asë një gjosë, asë kur së bërë, asë tjenë s'ka për të bërë në këta. Kërkesa e vetme është që kjo situatë të stabilizohet sa më shpejt në mënyrë që edhe problemet e tyre të gjenë zgjidhje dhe kushtet të jenë njëlojësi në lagjet e tjera të qytetit.